ego wounded lies on the altar, letting go myself and all I know. Për herë të parë në Tiranë ngjelet festivali ndërkombëtar I filmit Travel Fest Albania. Deri të dielën në kinema do të shfaqen 128 filma nga 42 vende pjesëmarrëse. Ky festival ka një fokus të veçantë sepse në të marrin pjesë të gjithë prodhimet kinematografike që trajtojnë natyrën, mjedisin dhe turizmin. Mbi të gjitha bën një ngjizje midis turizmit, midis kulturave të ndryshme, por është ngacmues edhe për rinin, edhe për brezin e ri. Pikërisht aty ku neve duam të fokusohemi, pikërisht aty ku ne kemi shpresat e të ardhmes tonë. Hubert Perry, kreu I bashkëpunimit të delegacionit të BE-s në Shqipëri, tregon arsyet pse është I rëndësishëm ky aktivitet. Why the European Union has chosen to sponsor this event? E mbështesim këtë aktivitet sepse filmat janë një mënyrë ndërgjegjësimi. Përmes tyre trajtohen disa pikpamje që janë shumë të rëndësishme si ndryshimet klimatike dhe mjedisi, dhe vetëm duke parë temperaturat në Tiranë dhe gjithë Europën, është fare I qartë përse duhet të ndërgjegjësohemi dhe të marrim një veprim në kuadër të ndryshimeve klimatike. Shumë producentë dhe regjisorë nga vende të ndryshme kanë ardhur në natën e parë të çeles së festivalit, I cili do të mbahet për një javë në Tiranë. Regjizorja franceze Anastasia Durand në këtë festival konkuron me filmin Qell pa yje. Faleminderit për mikpritjen. Është hera e dytë që filmi shfaqet dhe jam e lumtur që jam përzgjedhur për të qenë pjesë e këtij festivali. Në natën e parë u shfaqën për publikun 6 filma. Festivali Travel Fest Albania do të mbyllet ditën e diel, ku do të ndahen 22 trofe.